Disa shtetëmore e kanë të lejueshme që shtetasit të mbajnë armë. Tregohet se, pasi kishte bler gjërat e nevojshme për në shtëpi, një zonjë doli nga supermarketi me duart plot, por me të dalë jashtë, syti vajtën tek makina e saj, ku po hipnin 4 burra dhe po bëheshin gati t'ja mbatnin. Me që në jetën e saj kishin ndodhur shumë të papritura, ajo nxori pistoleten që mbante në çantë dhe duke ja drejtuar 4 burrave, u tha me zë të lartë: "Siç e shihni, mbaj një armë në dorë dhe të jeni të sigurt që di ta përdor mirë, prandaj dilni nga makina sa ju vrava." Të 4 burrat dolën të tmerruar nga makina dhe ja dhan mbrapit. Pas u sigurua se ishin larguar, zonja hipi në makinë. Por, në çast, makina e saj, brenda një shpejtësie kohore, rrethohet nga makina të shumta policie. Policët zbresin të shoqëruar nga 4 burrat që kishin tentuar t'i vidhnin makinën. Ju afrua makinës së zonjës, policët e pyetën: "Kjo është zonja që ju kërcënoi?" Ata u përgjigjen: "Po, dhe tani po tenton ta ndez makinën dhe ta rrëmbej." Në fakt kishte rastisur që makina e 4 burrave të ishte e një ngjyre dhe e një marke me atë të zonjës. Nga frika e zonjës, burrat kishin lënë çelësin e makinës të vendosur në timon dhe gruaja mendoi se ajo e kishte harruar para se të blinte gjërat e nevojshme në shtëpi. Duke u nxituar, ajo kishte kujtuar se 4 burrat po i vidhnin makinën, prandaj menjëherë u kishte nxjerr pistoletën. Të nxituarit të vësh peshherë në pozita të vështira dhe të sikletshme, prandaj është mirë që të vetë përmbahesh dhe të sigurohesh mirë në çdo moment.